Këshilli Bashkiak I Durrësit ka zhvilluar edhe mbledhjen e tij të fundit për këtë mandat, mbledhje e cila me përjashtim të një prej pikave në rendin e ditës, nuk kishte asgjë për të shënuar. Këshilltarët e Partisë Demokratike mungonin, e mbledhja me ndonjë zë kundër të këshilltarëve të Partisë Republikane procedoi me shpejtësi duke I miratuar projekt vendimet e parashikuara. Projekt vendimi që mori pak më tepër kohë se të tjerët për të miratuar, ishte përcaktimi I sipërfaqeve për plazhe publike dhe plazhe private në bregdetin e Durrësit. Projekt vendimi përgatitur nga administrata e bashkisë parashikonte që bregdeti të ndahej në raportin 80% me 20%, ku plazhi publik të ishte pjesa e barabartë me 20% të sipërfaqes së përgjithshme. Në këtë pikë, përfaqësuesit e opozitës shprehen kundërshtimin e tyre, pasi ekziston një vendim I vetë Këshillit Bashkiak të Durrësit, që përcakton se plazhi publik duhet të përfaqësojë të paktën 40% të gjithë bregdetit të shfrytëzueshëm. Këshilltarët e majorancës u justifikuan me faktin se është një vendim I Këshillit të Ministrave ai që ka përcaktuar raportet e ndarjes së plazheve, në publike dhe private, dhe se Këshilli Bashkiak nuk mund të dalë kundër një vendimi të tillë. Në bazë të vendimit të Këshillit Bashkiak, plazhet publike tani do të ngrihen në tre vende të ndryshme: një në Porto Romano, një në Curila dhe I treti në plazhin e Madh. Gjatë kësaj mbledhje, Këshilli Bashkiak I Durrësit miratoi edhe shpërndarjen e ndihmës ekonomike për këtë muaj, nxjerrjen nga inventari I disa pajisjeve të amortizuara në pronësi të bashkisë e të tjerë.